Velipoja është gati të mirëpresë një tjetër fundjavë me më shumë hapësira dhe shërbime për pushuesit. Përgatitjet e fundit po përmbyllen, duke nisur nga kjo fundjavë do të vihen në funksion edhe dy plazhe të tjera të menaxhuara, duke zgjeruar ofertën turistike të zonës. Këto do t'u shtohen plazheve publike pa pagesë, të cilat këtë sezon kanë një sipërfaqe më të madhe krahasuar me një vit më parë, duke krijuar më shumë hapësira për pushim. Dy plazhet më të reja të menaxhuara nga Bashkia Shkodër do të jenë funksional në fundjavë. Janë plazhe me të gjitha aksesorët e nevojshme. Këto plazhe të menaxhuara nuk janë pjesë e plazheve publike. Plazhet publike, cilat janë pa pagesë, vazhdojnë të jenë funksional me sipërfaqe edhe më të mëdha se vitet tjera. Plazhet e menaxhuara bëjnë pjesë në plazhet të cilat kanë qenë të destinuara për t'u dhënë subjekteve të treta, por që janë dhënë bazë VGM-s bashkive për t'i menaxhuar në mënyrë më të mirë, me kosto më të vogël. Duhet theksuar se në plazhin e Velipojës këto plazhe kanë vlerën 400 lekë të reja dhe në plazhin e Rrjollit, i cili do jetë edhe ai i aksesueshëm gjatë fundjavës që vjen, është me 300 lekë. Plazhet e menaxhume janë përcaktuar të jenë afër plazheve publike, në mënyrë që e gjithë infrastruktura që i shërben plazheve të menaxhume të jenë edhe në funksion të plazheve publike pa pagesë. Sikur është në rastin konkret që i gjithë infrastruktura me kabinat, me banjot publike, me dhomat e zhdeshjes janë vendosur në mënyrë të tillë që të jenë funksion edhe të personave të cilën aksesojnë plazhet publike pa pagesë. Me çmime më të përballueshme, kushte optimale dhe një kombinim mes plazheve publike dhe atyre të menaxhuara, Velipoja synon t'u ofrojë vizitorëve një eksperiencë sa më cilësore. Velipoja vijon të mbetet një nga zgjedhjet kryesore për familjet dhe turistët gjatë sezonit veror.